Ne do të jemi së bashku me Fatjon Softën, ekspertin e sigurisë, cili na bashkohet me Skype. Përshëndetje zoti Softa. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit ju, unë dua të kujtoj ju dhe opinion publik që pas pak do të jetë kolegu Sokol Bregu, por ne do ta nisim së bashku fillimisht këtë bashkëbisedim. A është zoti Softa alarmante ajo që unë përmenda, hyrja e disa llojrave të ndryshme të drograve? Për zjerjeve, a i dim se çfarë qarkullon, u marr shkas nga ato njoftime sporadike, por dhe nga fenomene që ne kemi trajtuar më herët. Ju çfarë dini? Çdo vit dhe më tepër bëhet pjesë e përdorimit të grupeve rinore, të festave, të aktiviteteve të ndryshme, drogat dhe jo vetëm, por dhe koktejlet e krijuara mbi bazën e përzjerjeve të ndryshme që futen në treg. Dhe këto jo vetëm janë shpeshherë mbi doza, por shkaktojnë edhe vdekje dhe vendet cilët kanë më shumë vdekshmëri në vendet e Bashkimit Evropian është Gjermania ka mbi 6000 sa veta në vit humbi jetë për shkak të humbjes jetës nga përdorimet e këtyre elementëve që janë me bazë sintetike. Jan disa droga që të paktën nëse do të kemi këtë vit apo rastet që do të kapen duhet të ekzaminohen dhe të përcaktohen çfarë lloj drogësh janë sepse një pjesë të këtyre drogave ne ende nuk i njohim. Për shembull një drogë e përhapur kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që ka filluar të jetë të përdoret edhe në vendet e Evropës, është një që quhet pija vjollës ose çaj Texasit. Është një pije shumë rrezikshme, e cila të jep një lloj euforie, krijon një shkëputje të trupit, po themi, në efektin që të jep dhe përdoret në formën e pijeve të ndryshme që është një përzierje e lëndëve ku ka bazë opiumin dhe element të tjerë. Këto janë disa koktejle që përdoren, ku njerëzit duke dinë shkallën e rrezikshmërisë dhe duke mos e ditur, i përdorin për shkak të efekteve që japin në rastet e festave. Prandaj, Gjermania disa vite më parë, të paktën në 2023-shën për vitin që shkoi, ngriti për shkak të këtij shqetësimi dhe një laborator, ku në këtë laborator kërkoi falas për çdo qytetar që ishte konsumator apo që blinte këto lëndë narkotike në tregun e zi të bënte analiza falas në këtë laborator në Berlin. Numri njerëzve që vajti për të quar këto lëndë atje ishte jashtëzakonshëm sa arritën të mos e përballonin dot. Dhe nga të gjitha këto analiza që konstatuan, 1/3 e tyre apo më shumë se gati gjysma e tyre ishin lëndë të cilët kishin bidoz dhe jo vetëm por ishin të kontaminuara. Dhe kjo tregon për çfarë konsumojnë njerëzit dhe çfarë shkallë rreziku kemi nga përdorimi i tyre. Aq më tepër, këto element të këtyre kokteleve që përdoren i japin efekte aceleracione, të cilët mendoni ai që është drejtuesi i mjetit se sa i rrezikshëm bëhet për veten dhe për të tjerët në momentin që do të ketë dhe do të marrë mjetin e tij për të drejtuar. Prandaj ky vit patjetër që mund të sjell edhe rasti fundit konstatimet nga policia të huaj që vinë në formën e këtyre produkteve për t'i trajtuar në treg, ku një pjesë të tyre ndoshta janë dhe të reja dhe mund të hynë për herë të parë, por duke mos ditur efektet, ka nevojë për një situatë sensibilizuese, për një situatë e cila duhet të sqarojë dëmet dhe pasojat që kanë në sistemin nervor të gjitha ata persona përveç efekteve avansore dhe pasojat që kanë jo vetëm në sistemin nervor, por edhe për mundësinë e humbjes jetës apo pasojat që mund të vijnë nga përdorimi i këtyre lëndëve, të cilët përveç një euforie momentale që zgjat 5-6 orë në rastet e një feste, krijon pastaj jo vetëm efektet e varësisë, por edhe dëmet shkaktuara të parikuperueshme në sistemin nervor. Ndërkohë kam pritur tashmë edhe kolegu Sokol Bregu na solli në vëmendje Softa një drogë unë nuk e kisha dëgjuar, sigurisht jam edhe personi i duhur se refuzoi her pas here Sokol. Po, teksa dhe po lexoja, janë kokainë, droga sintetike, ketamin, ekstazi, LSD, kërpudha magjike. Që po kërpudha magjike pak, domethënë, sipas informacioneve që po qarkullojnë në vendin tonë, nuk e di. Shiko, kërpudha magjike edhe në Holland përdoret në lokale të kontrolluara, në të kundërt ti humbet vetë dijen, domethënë është alucinante në
shumë në Shqipëri pretendojnë domethënë që ka një kërpudh magjike në qarkullim, po unë mendoj që duhet jetë jo vetëm në sasi të pakta, jo nuk mund të përdoret, sepse ti humb, nuk e di domethënë, del në rrugë, mund zhvishesh, bën sjellje të tilla të cilat nuk mund të imagjinon. Kjo përdoret pak, të tjerat pastaj janë në përdorim. Por ajo që do theksoja për sa i përket kokteleve të reja të drogës që vinë në Shqipëri, lidhet shumë edhe me numrin e madh të turistëve të huaj që po futen. Kjo ka një koncept në pjesën më të madhe të botës që ditët e pushimit, ditët e turizmit të tyre i konsiderojnë edhe si pjesë të një shpërfillje të një mënyre të re, sidomos të rinë, domethënë, një mënyre ndryshe të jetuarit nga ajo rutina e përditshme. Prandaj edhe quhen pushime vjetore. Shumë prej turistëve tashmë kërkojnë drogë, sidomos domethënë duke lidhur këtë se pjesa më e madhe e tyre vendosen në jug të vendit, por jo pak edhe në Durrës apo në Lezhë. Të gjithë turistët e huaj atje ku përqendrohen do të kërkojnë lëndë narkotike, sepse kështu i mendojnë pjesa më e madhe e europianëve që kanë një pjesë të madhe të popullsisë së tyre të infektuar nga droga. E natyrisht, duke qenë se ne tashmë ndodhemi në shifra shumë të jashtëzakonshme të turistëve, do rritet edhe sasia e drogës apo shumë llojshmëria e tyre që do t'ja ofrosh turistëve. Nuk është e pashmangshme, sepse turizmi në logjikën e vet kërkon jo vetëm drogë, por edhe prostitucion. Në Shqipëri prostitucioni, edhe pse ne kemi parë me këto përpjekjet e fundit, jo me qendrat e masazhit e me të tjerat, domethënë nuk mundet të futet në aq, nuk mund të shpërndahet aq për turistët ashtu siç është droga aktualisht e shpërndar. Kështu që drogë do të ofrojnë vendasit për turistët në një mënyrë të shumë llojshme dhe po të llogarisim se çfarë u bë vjet në Himar, në Dhërmi, në një zonë tjetër ku ka një plazh të shumë të populluar, u arrestuan me qindra të rinj të cilët shisnin drogë. Në fakt këta nuk ja shesin vetëm të rinjve shqiptarë, këta ja shesin në pjesën më të madhe, ja shesin turistëve të huaj që janë që kërkojnë një jetë natë, një fest ndryshe etj. Prandaj duhet ta kontrolloj policia më shumë. Unë mendoj që kështu ndodh në gjithë botën, nëpër plazhet e botës droga konsumohet me shumicë, domethënë në qendra të tilla turistike konsumohet pafund. Kjo ndodh në Spanjë që ka plazhet më të preferuara të momentit. Kjo ndodh në Itali pafund. Ai që ka plazhin, ai është edhe bosi më i madh i ai që kontrollon shitjen e drogës në një plazh të caktuar. Ai ka dhe paratë më të mëdha, ka dhe fitimet më të mëdha. E nisur nga kjo, edhe ne do të jemi gjatë sezonit veror, do të jemi të mbërthyer në këtë pikë, sepse është treg, do ta kërkojnë, nuk është se të... Dakor, megjithatë, për tek kësaj. Po, është sota ka që ta pyesim pak softën. Ka kontrole, ne mundemi ta minimizojmë, se nëse themi që këto janë droga të rrezikshme, të cilat mund të çojnë deri në probleme nervore edhe humbje jete, ndërkohë po shihja pak shifrat. Ne që kanë të bëjnë pra edhe me BN, sepse kishte një alarm edhe në vendet e bashkimit të Evropian, siç ju e nisët këtë komunikim së bashku që ka një rritje domosdoshmërisht do të ketë edhe tek ne. Por puna është kuptojmë, ka masa që e para ndalë mundemi ne të themi stop disa drograve të cilat do të shkemi te laborator të kontrollojmë se çfarë janë. Këto kokteilet e famshme. Një pjesë e këtyre drogave edhe nuk njihen ende, po themi në Shqipëri, të tyre që po tentojnë të futen në territorin shqiptar, mundësia e hyrjes tyre nëpërmjet fluksit madh të njerëzve bëhet më e vështirë për t'i kontrolluar, aq më tepër që nuk vinë me kilogram, po vinë me doza dhe janë të mjaftueshme për ata të cilët i sjellin dhe i përdorin për kohën që janë në kohën e pushimit. Mund të vinë nëpërmjet mjeteve, të cilët në fluksin e verës bëhet pothuajse e pamundur kushdo që udhëton nëpërmjet tragedit, apo që mund të hynë me territorit Kosovës, se sa e mundur është t'i kontrollosh gjitha mjete për atë çfarë ata mund sjellin. Aq më tepër që një pjesë e turizmit vjen edhe nga këto territore për shkak të turizmit që kemi shumë, sidomos Çekia, Polonia dhe këto vende të tjera, njëherë vjen motorra, vjen makina,
Pra bën dhe një levizje tur balkanik, jo vetëm Shqipëria. Dhe kështu që mundësia e hyrjes tyre, aq më tepër një pjesë e tyre nuk janë të dukshme, nuk janë të perceptueshme nga pajisjet që ne kemi të kontrollit, nëse pretendojmë që është e vështirë në një fluks të tillë të kontrollosh. Ju përmendët që parë disa emra drogash ku ishte edhe LSD-ja. Pra LSD-ja, ajo që quhet këpurdha magjike, është një produkt gjysmë sintetik, i cili vjen dhe prodhohet kryesisht është një lloj tip bakterie që ndodhet tek disa bëra apo këthekra. Dhe kjo lloj lëndë ka disa efekte të rrezikshme dhe është legalizuar fatkeqësisht vetëm në Norvegji. Pra Norvegjia e ka legalizuar këtë lloj droge. Dhe droga të tjera është zombie, është një drogë e cila edhe kjo ka një shkallë të madhe rreziku, sepse krijon ato që ne themi ose e njohur më shumë si njeriu i vdekur në këmbë, ose efektet e dragojit, ose ajo vajza e bardhë. Pra krijojnë disa efekte, të cilët në Amerikë janë shumë fenomen i përhapur dhe ka filluar gradualisht të hyjë, por jo në sasi të madhe, edhe në territorin evropian. Dhe pra që kohë sa vjen dhe hyn në territorin evropian, rreziku i hyrjes dhe i përdorimit dhe në territor shqiptar është i mundur. Prandaj kërkon dhe një përveç po themi reklamës për turizmin dhe për bukuritë e vendit, kërkojmë edhe reklama ose jo reklama, po mund themi një fushat sensibilizuese në raport me dëmet dhe pasojat që shkakton kjo tetrinj, sepse po ndodh fatkeqësisht që shulur dhe mosha e tyre e përdorimit. Pra filloj nga klasa e 9 e sipër i përdorin, pra që kohë sa kryojnë grupë rinore dhe shkojnë në për këto festa, shtytja dhe kurioziteti dhe për shkak të efekteve i përdorin dhe kryojnë të që ne themi pasojat të tyre. Prandaj ky turizëm duhet të shoqërohet pikërisht jo vetëm me masat parandaluese të policisë shtetit, por dhe rritjen e sensibilizimit të vetë shoqërisë e cila duhet të raportojë, duhet të parandaloj, duhet të kemi mundësinë e kontrollit nëpër lokale duke rritur masat e dënimit ndaj çdo lokali nëse ata përdoren aq më tepër, nëse servirën nga vetë lokalet apo festat të cilët organizohen nga vetë organizatorët, të cilët duhet paralajmërohen dhe duhet ndiqen penalisht lidhur në rastet kur në ambientet e tyre konsumohet apo përdoren, aq më tepër kur infrastruktura e tyre baristët, banaku e të tjerë i ven në përdorim për efekte fitime. Ull, jenë djeni të kapaciteteve që kemi ne, se dakord, këto janë jo drogra që mund t'jene edhe koktejle, mund t'jene edhe format të ndryshme. Ne kemi mundësi që ti dim njëherë se çfarë janë, kemi laboratorët e kontrollit? Po, laboratorët e kontrollit ne mund t'i kemi dhe mund t'i gjejmë, nuk është asnjë asnjëlloj problem. Çështja është që nuk është në një këto lloj drograt, pavarësisht se vinë si një mënyrë e re, nuk janë të shpërndara në pjesën më të madhe të vendit dhe nuk është se përdoren jashtëzakonisht. Në kuptohet që në Shqipëri dy janë drograt, tre janë drograt kryesore ato që përdorin më shumë, kokainë, heroinë dhe kanabis sativa. Të tjerat pastaj mund të jenë në përdorim, dikush mund të ketë një kuriozitet për t'i provuar, por nuk mund të jetë klient i rregullt i tyre. Prandaj ato vinë në sasi të pakta. Ne nuk kemi ndonjë problematik me mënyrat e reja të drogës. Por unë do ndalesh edhe njëherë te turistët. Shiko, përpara mos gaboj, përpara dy javësh dy vajza nga Ukraina humbën jetën. Po. Kishin ardhur për të pushuar te shoqja e tyre. Çfarë përdorin? Përdorin drogë, përdorin alkool dhe në i përdorim me Xanaxin, i cili është një medikament. Po Xanaxi është për këto smundjet mendore, ç'lidhje kanë apo përdoret si drogë? Jo, është qetësues. Është qetësues, nuk Xanaxi nuk ka lidhje me problemet mendore. Është qetësues kur ti ke një ankth, kur ti ke një problematik, nuk është për nuk ndihesh në mirë dhe e përdor atë si një formë për t'u qetësuar. Jo, Xanaxi vetëm në vendin tonë përdoret kështu pa recetë, mjeku që shkon e blen. Vendet e Bashkimit Evropian e kanë hiq. Jo, kudo, domethënë Xanaxi vetëm në Shqipëri blihet me raport mjekësor. Jo, me raport mjekësor, ato i kishin kafshuar ja dhe këto dy vajzat. I kafshuan farmacistë të dorën se nuk i jep tek Xanax. Në Ukrainë i jepet e lirë.
Në Amerikë nuk ka asnjë lloj problemi. Pse këtë më tregot ai çfarë lidhje ka Xanaxi këtu me këto? Jo, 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 ato kishin përdorur dhe Xanaxi e lidha, por do ta lidhja. Do të konsumuar këto pijet. Drogat pijet i bëri një i krijoi probleme shëndetësore, humbën jetën të dyja. Por nuk e kisha këtu pikë në këtë pikë. Gjëra të tilla mund të ndodhin. Një turist mund të jetë i dehur dhe mund të përdori një drogë në sasi të madhe, apo prandaj rrezik për jetën është në çdo moment. Prandaj është sasi të vogla, po e teprove, absolutisht i humb jetën. Por ajo që do të thoja unë është që ne jemi në një dilemë të tillë, të krijojmë një kontroll shumë të madh në pikat turistike apo ta lejojmë në një formë siç bëjnë, jo, siç bëjnë të gjitha shtetet. Nuk shohun ndonjë policë, e din të gjithë që shesin në Rimini, në Ibiza, në kudo. Nuk kam ndonjë polici të shtuar për ta ndalur shitjen e drogës. Po, është për të ndalur dhunën dhe mbarvajtjen, por në një moment në pika të tilla nuk është opsion i policisë në asnjë prej qendrave turistike në botë për të kontrolluar nëse shitet droga apo jo. Ajo që ne kemi problem, nuk janë qendra turistike, janë qendra shkollore. Atë kemi ne problem. Aty duhet kemi një sy të shtuar. Edhe tani e kuptoj këtë sepse kemi pas këtë, po ndërkohë nga ana tjetër edhe për zonë softa. Ne po dëgjohemi? Më dëgjon zonë softa? Po, rregullojmë pak çështën e audios. Unë jam me këtë qëndrim. Çdo njerëz që ka qëndrime të ndryshme, unë dua të ketë një kontroll më liberal për efektet të turizmit. Një kontroll më të vogël, jo liberal, jo ta lësh të konsumohet për të dhënë një sot që ne flasim, ato adoleshentët që këtu mund të merrnin drogë në shkolla, e mund të rekrutoheshin, e mund të vijnë në aktivitete kriminale, janë ato që organizohen me grupe dhe bëjnë edhe pushime. Tani se shkojnë edhe në jug ata, shkojnë edhe në ekspozuar ndaj drogës, je kudo në çdo moment, në çdo vend të botës. Nuk ka asnjë një është e pandalshme, unë e kam qëndrimin tim. Nuk ka gjë që e ndal drogën në botë. Dhe po të ishte gjetur Chelsea dikund, haq se po e i bënim një kopje atij Chelsea që është gjetur në botë edhe ta sillnim në Shqipëri. Po kështu si pranon ti, është pak e frikshme. Jo, kështu e ka pranuar bota. Jo unë. Bota thotë nuk mundet, nuk ka. Vetëm e kontrollon. Çfarë kontrollon bota? Që të mos ketë përzierje. Që të mos ketë përzierje të cilat çojnë direkt në probleme shëndetësore. Ka mundësi bota ta ndali në është treg, sepse janë të infektuar, do duan ta marrin. Është në e ka ai pastaj në dorë, do ta lërë atë familja për ta ndihmuar e tjera e tjera. Droga është një problem social në gjithë botën. Pra, duhet ta ndajmë midis shitjes së drogës në qendrat turistike dhe shitjes së drogës e tek të rinjtë. Dhe operacioni fundit i nisur nga policia ka pikërisht këtë lloj qëllimi të kapi tregtarët e drogës, të cilët shesin tek të rinjtë afër shkollave dhe afër qendrave shkollore. Pra, në këtë pikë, por nuk e di pastaj, kjo është se unë jap vetëm një opinion timin. Atë që mendoj unë që në qendra turistike policia duhet të jetë më liberale në rastet konkrete, sepse fundja fundit janë të infektuar dhe ata që mund të vinë. Ne nuk mund të kemi një turizëm puritan 100% pa alkol, pa drogë, pa prostitucion, pa asgjë, sepse në të kundërt ne shëtisim, kemi parë në çdo vend botës në kështu janë të ndërtuar turizmet. Duke shtuar edhe atë që kemi hequr, edhe kazinot pa fund që kanë, sepse nuk ka në çdo vend, çdo hotel ka ndonjë një kazino, Shqipëria ka shumë pak. Është tjetër gjithë çështja e kontrolluar jeta e natës, moshat e mëdha, dhe është tjetër gjë kjo që këtu nuk dim se çfarë hyn dhe nuk pra këto rastet e reja. Po tani ti thua që ata mund të bëjnë një festë dhe ikin nga familja. Tani po ti jetë 17-18 vjeç dhe familja ka lejuar, i ka dhënë të drejtën. Ka dhe këtë risk. Po, ka dhe këtë risk, tani duhet ta kontrollojnë, duhet ja masi parat, sa mund të jenë për drogë, sa mund të jenë. Sepse pa kontroll nuk mund. Filli Hall, kjo që na thot Cokoli mes
tendencës në vende të tjera, kontrollit dhe tipologjisë së përdorimit në vendin tonë. Për efektet turizmi, deri diku, kolegu është pro, tani ju jo ku? Jo pro, jo, do më thënë, të mos ketë një pak më liberale nga jo që çdo njeri që shetë mund të arrestohet, në këtë pikë, sepse fundja fundit ku do në kanabis... Nga këta që shesin, pas e shkën të kokat e mdhaja. Pa, kokat e mdhaja i kapis pak, u smetim, asë një jashtë. Këto pastaj kokat e mdhaja do zvëndsohen gjithmonë. Skap, nuk mund të ndalësh më, ikën a i, do vinjë tjetër, do vinjë tjetër, tia të punë, policia të punë ka, ti arreston, ata meren se është fitimi shpejt. Nuk ndalët në asë moment, arrestoti 100 kokat e mdhaj. Se ka një ide tani, ka ikur dhe kjo kokat e mdhaj. Ja pra shku në gjithë, i qoj spaku, janë gjithë në Dubaj. Tani po del gjithmonë në i koke madhe. Se do dalit dikush dhe shesi, ishtë tregët, është njësoj si, a disi talith, është njësoj si në moment, arrestohen gjithë ata që shesin ujnë në Shqipëri. Edhe do thuash nuk shitet më ujë. Po jo, do dalë. Po ujë s'është ndaluar më. Ore, po them sikur ti jet në do ndalet. Ashtu është edhe në koncept. Nuk ka kokat mdhaja në. Gjithmonë dhe biles, kokat e mdhaja në drog janë gjithmonë ata që nuk i merr vesh asnjëherë. Jo më jo, nuk jo, çka nuk preken më, nuk i merr vesh asnjëherë. Ata që rrinë edhe nuk bërtasin nëpër media që un kam kaç milion euro apo të kontaktojnë ndonjëherë. Kjo është logjika, drogën nuk mund ta ndalësh. Duhet ta minimizosh në format e tua, po për ta ndalë se ka ndalë askush. Softa. Dakord je? Ka vend për Sokoli është i këndshëm sepse shumë i natyrshëm dhe e pëlqej, domethënë. Edhe ka shumë tendenca liberaliste në sensin e shenjës natyral. Por unë do të bëj prindin konservator. Sepse do ta mendosh atë si tek fëmia jot, kur ai person fillon të përdor lëndë narkotike, efektet që ka dhe pjesa më e madhe e tyre, po të shikoni kush është sot në burg, janë përdorues të lëndëve narkotike. Pjesa më e madhe janë përdorues të lëndëve narkotike. Fillon nga një gjë për quhet humor, nga një moment argëtimi dhe pastaj fillojnë bëhen dhe kryejnë varësi. Dhe të gjitha problemet të cilët nesër ata fëmijë do rriten, do kryejnë familjet e tyre, si do t'i kryejnë këta familje. Pasohet që ato kanë, dëmet që i shkarktojnë, dëmtimet që i kryojnë sistemin nervor. Ti ishte këshu dhe ishte pozitive, po ato që e përdorin të gjitha ata që vrasin, se nërmet drogës pasurohen, nërmet këtyre element dhe pasurohen. Ti ishte këshu dhe ishin si karamelet, qiti në për lokalit, dhe hajtë të qesin gjithë dhe trektojmë lëndë narkotike. Por fakti që bëhet një luftë e vazhdushme, edhe pse liberalizohet në thonjza, sepse janë fitime, sistemet korruptive prodhojnë para nëpërmjet këtij liberalizimi, po themi, të përdorimit të këtyre elementeve. Por ne po themi për shkon 15 vjeç, e di ç'do të thotë një fëmijë 15 vjeç të përdorë lëndë narkotike? E di ç'do të thotë një njerëz i cili s'ka arritur moshën madhore, kur trupi i tij është i paformuar, në vend që themi të ushqehet me fruta, të ushqehet me sport, të ushqehet me dije, themi hajde mos ka gjë se lëndë narkotike është, edhe nuk kemi ç'ai bëjmë për shkak turizmit. Jo, nuk është kjo. Ne duhet të jemi një shoqëri e fortë, shumë e fortë. Ku në themelin tonë duhet kemi pa tjetër dhe parandalimin. Dhe parandalimin nuk duhet vijë që tjeta i punoj si policis për ta parandaluar, po duhet jetë dhe vetë kjo shëqëri dhe t'jemi guzimtar në shkollat i bëjmë të lëndë, që ti tregojmë atyre për pasojat dhe dëmet që ato kanë. Pa të edukojmë breza. Në mënyrë të tjilë. Po do t'i edukojmë pra, sepse shiko, mosha 15 vjeç po e përdor. Unë kam njoje njerëz që shoh, se si i kanë parë në momente pare që i kanë parë të konsumojnë, dhe në vite si janë sot. janë shkatruar dhe vetë familjet e tyre, sepse kanë dhimbje, s'kanë as para që ti kurojnë, që ti rehabilitojnë. Dhe aq më tepër këta njerëz që nuk kanë dhe ekonomi, përdorin lëndë sintetike, lëndë të frikshme, një pjesë dikur përdornin edhe atë drogën e kuqe që përdornin për të qetësuar kujt. A imagjinon dot ai që është për të qetësuar kujt ta përdorë një fëmijë, sepse nuk ka para dhe e blen lirë dhe e konsumon se çfarë dëmesh krijon? Pra gjitha këto janë shumë të rrezikshme. Nuk po themi për atë turistin që s'ka ku i çon parat, vjen për qejf, edhe i duhet dhe ajo se vjen. Hajde mos ketë në prostitut, dhe mos ketë në drogë për ta konsumuar. Por nuk po flasim për këtë, po flasim për një shoqëri, sepse kjo shoqëri aty ku punojnë janë këta fëmijë të Tiranës, të Shkodrës, apo vende të tjera që shkojnë dërmi, shkojnë vende të tjera për të nxjerrë bukën e gojës, se marrin më shumë para, punojnë 3 muaj dhe mbledhin parat për të ardhur këtu. Për shkollë. Po këta pastaj ja ku shkojnë, dëmtohen apo jo? Sepse o do e përdori, o do ta shesi, o do e tregtoj, sepse kështu qeka sipas kësaj. Kjo jeta ti e natës, qeka e till.
Prandaj them është një moment alarmant që vërtet ne duhet të shqetësohemi, sidomos për disa lloje drogash, të cilët shikojmë eksperiencat dhe humbjet e jetës, të cilët kanë krijuar fatalitete në këtë shoqëri. Vërtet janë shoqëri të zhvilluara, por sigurisht ka edhe shoqëri të cilët kanë një pjesë të rënuar. Njerëz që vuajnë dhe familjet që rrëpaten dhe nuk kanë mundësi më të riabilitojnë të afërmit të tyre. Dhe çfarë thuaj sipas policisë? Vinë të huaj të sillin këto lloje drogash, sipas informacioneve që ne kemi, që janë këto droga të çuditshme, të panjohura apo në forma koktejlesh. Paktën sa unë pash dhe kësaj ju referova. Mund ta nxjerrin pushimet ato. Me pesë ca gjëra me çantë vogël nxjerrin pushimet, edhe arrestohen, edhe shesin në një gjë, edhe qisin në hotelin, arrestimin, gjëra të tjera. Kështu që është bërë si tregti kjo, përveç si smundje, është bërë edhe si tregti. Dhe po ti shikosh një pjesë të turistëve, ke vija parë ujit rrin shqiptarët, ato tjerë të rrin ke vija fundit, pse se kushton më pak çadra. Janë shqiptarët më bamirës, janë shqiptarët që rrin, shkon në dhërmi, apo më të tjerë, shqiptarët ke më shumë, në vijën e parë, dhe në vijën e dytë. Pjesa tjetër marrin kanaçet me vete. Turizëm i themi atit. Apo me këto kanaçe futen në një tregti me këto forma që të qisë edhe pushimet e verës. Edhe matras e pash dhe Shqiprin, pash dhe Maqedonin, pash dhe këto vënde të tjera. Prandaj du t'jemi shumë të rept, du t'jemi shumë të fort, dhe du t'jemi si Dubai me ato ligjet që ka, në raport me këto fenomene shqetësime që kemi. Sepse jemi një shoqëri e cila kemi pasur traumë, kemi ardhur në një tranzicion pa fund. Pjesa më e madhe e shoqërisë ka varfëri, ka pamundësi të shtyjë ekonominë. Me ndodhe një fëmijë që hyn pa dashje për shkak të moshës apo për shkak të shoqërisë, të infektohet në këtë lloj sporti, thonjza, që po përjetojmë. Dhe këta janë pasojë që vërtet nga një festë apo nga dy festa, edhe e po e vuan gjithë tjetër këtë gjë. E vuan tek shëndeti, tek sistemi nervor, si do jetë i aftë ky njeri drejtoi një mjet. Mirë piu për qejf të vet. Po çfarë ka i tjetër që në autostradë bëhet ato veprime që po bëjnë? Sa aksidente vijnë në botë për shkak të përdorimit të lëndëve narkotik apo njerëz që kanë lëndë që kanë element narkotik në trupin e tyre dhe her pas here janë me nën efekte dhe drejtojnë mjetet. Janë të rrezikshme si një bombë që lëviz në qytet. O po dhe të edhe të dhunon se në efektet e drogës di se çfarë bën. Të dhunon, të vjedh, të plaçkit, po janë dhe agresiv, nuk reagon dot ndaj tyre. Nëse nuk të mbron as ligji, në moment që ai është i droguar ose alkolizuar, ti s'përdor dot dhunë ndaj tyre, çfarë do të përdorësh? Vetëm mënyrën se si mund ti neutralizosh. Vetëm këtë gjë mund të bësh, por nuk je justifikuar përballë njeriu i cili është i papërgjegjshëm. Prandaj themi që po që je me ta mendore, po që je i alkolizuar, po që je i droguar, dënohesh për veprën penale, por nuk favorizohesh ti që shkon për të marrë me të. Përveç një institucioni që e ka për detyrë, një qytetar tjetër e ka të vështirë, se thotë dënove, dëmtove, do hyjnë në proces gjyqësor dhe me të. Prandaj kemi sa më pak fenomene të tilla, shqetësime të tilla, sa ai që shkon atje, në dhërmi apo në vende të tjera janë familjar, një pjesë janë familjar, shkojnë me fëmijë, shkojnë me gra, duhet të kenë ambientin e qetësisë, nuk kanë shkuar atje me pa cirk apo efekte të natyrës. Nëse unë do shkoj atje dhe dikush sjell gotën, po themi, ja çon një vajzë me ato efektet e drogës së përdhunimit, është në mënyrë të pavullnetshme që e përdor këtë lloj krimi ndaj një personi që mund ta përdorë qoftë për përdhunim, qoftë për ta vjedhur, për ta grabitur. Çanta, vlerat monetare, hyrja në hotel brenda dhomës sepse është i papërgjegjshëm në ato momente. Pra gjitha këto janë shqetësime të cilët mendoj se në këtë formë duhet punojmë për të goditur dhe për të parandaluar. Duhet rrisim masën e dënimit ndaj gjithë atyre subjekteve që vërtet i kanë dhënë licencën për të ushtruar në mënyrë të favorizuar një biznes në zonën bregdetare, po duhet rritet dhe përgjegjësia që ata persona që drejtojnë atë biznes, të cilët janë të favorizuar në thonjza, të bashkëpunojnë me organet ligjbatuese, me policinë e shtetit, të informojnë edhe nëse ka raste që evidentojnë apo shikojnë, të vënë pamjet filmike, të informojnë, gjenë mënyrën për të komunikuar, të futen shërbime civile brenda në formën e klientëve, që të kenë mundësi që t'i kapin apo t'i ndalojnë këta persona. Sepse vetëm kështu do kemi mundësi. Nuk bëhet vetëm me policë me uniform, as me ata policët me bicikleta me mungë shkurtra, që dalin për të bërë spektakël. Nuk kapet droga ashtu, jo. Droga kapet në mënyrën kur ti hyn në rrjetet e tyre, kur fut persona brenda tyre, kur fut shërbime civile të kamufluara brenda lokaleve, hoteleve, vendeve ku ti mendon që janë zonat nxehta dhe më problematike, dhe kështu do kemi mundësi ti evidentojmë dhe ti ndalojmë dhe mundësisht ti godasim
këto linjë zinxhirë, se nuk ka kur një individ shkëputur që u mush mend, po mori çan e po shkruajë ndërmi. Jo, i ka mësuar, e kanë mësuar. Ato kanë rrjet e komunikimi në Telegram. I din cili lokal ku do shkoj, edhe me kë duhet komunikoj. Kanë informacion shkëmbejnë ato nëpërmjet Telegramit. Format e komunikimit, rrjetet, ato e din ku do shkosh në Dubai, kur do shkosh në një vend tjetër, kur do shkosh në Shqipëri. Siç e din kur të vin këtu shko ke qoftë të këtymi, i din gjithë sa të arrin këtu, i din lokalit më mirë se ne. Sepse kanë një informacion para prak, po flas për turizmin e thjeshtë. Për turizmin e komplikuar kanë rrjetet e komunikimit të tyre dhe kodet e tyre të komunikimit se si mund shkojnë dhe në çfarë forme duhet shkojnë për të gjetur ato që kanë objekt. Ndash prostitucionin, ndash drogën, ndash elementet të tjera. Sopta, ne di që për shkak të angazhimeve të duhet të të përshëndes, por është të doja që këtë biseta vazhdoja me Sokolin, po Sokoli do të qëndroj me mua dhe do të dëgjoj, pastaj sigurisht që të falenderoj që gjithë e kohën e u bashkove sot në këtë komunikim, dhe të uroj ditë mbar. Edhe unë një falenderoj shumë edhe emision të mbar. Shiko, për të mbyllur këtë diskutim, edhe pse, e di kush është vendi që konsumohet më shumë kokain në të gjithë bashkimin Europian? Milano. Milano? Milano. Sepse aty është qendra e modës. Aty janë jeta e natës më e madhe. Po këtu, dhe... në Shqipëri. Kush Milano? Kush është Milano e Shqipërisë? Po besoj që një nga këto zonat e të rinjve, do më thërë, nuk është e përqendruar, sepse ka një mënyrë më ndryshe se si të rinjë të lëvizin në për lagjet të Tiranës. Për shembull, dikur gjithë ishim të bindur që ishte bloku. Ishte një ishë, ande. Bloku, ishte, sepse e konsumohet natën, në jetën e natës. Në. Tani bloku, me qëfar kam parë, po thuaj se i ka ikur ajo jeta aktive natës, si që ka qënë prej dy dekadasht kaluara. Tani kanë lëvizur disi në zona më të ndryshme të dhe është e shpërndarë se janë bërë disa zona. Dikur vetëm bloku ekzistonte për jetën e natës, nuk ishte asnjë qendër tjetër. Kurse sot ka disa lëvizje në për Tiranë ku janë bloqet e disa janë në qendër, disa janë më poshtë. Kështu që ka disa sipërfaqe por për të cekur diçka edhe në fund të drogës, duke u lidhur dhe me atë që softa e mbylli, është vërtet shqetësuese, por ne do na duhet një ndryshim në kodin penal, jo më me 5 gram në burg për të rinjt. Duhet arrisim shumë. 5 gram që na ka mbetur ende nuk po rregullohet ky proces dhe polici kur e kap dikën thotë nuk kam ç'a bëj. U matë, është kaq, duhet bëj procedurën ligjore në të kundërt i kthehet atit në bumerang. Është politika ajo që e dëgjon shpeshherë nëpër studio televizive një situatë të tillë, e dëgjon që është shqetësuese, e dëgjon që me qindra të rinj u prihet e ardhmja vetëm se kanë një sasi të vogël droge në sidomos kanabis, që kur e blen me 5 gram, me 10 gram, ose me 25 gram, do më thënë që ta shpërndash dhe ti shkon në burg për këtë. Duhet ngrihet gramatura, duhet vlerësohet pastaj. Në këtë e shumë shpresoj që të ketë kontrole. Të ketë kontrole, të minimizohet nëse realisht vjen në këtë lloj mënyre dhe rrezikon. Ti si je për këtë, ti je për turizëm? Jo, turizmin unë thash për atë. Unë jam, nuk është se jam kundra. Unë them që nuk mund të ndalet, kjo është. E qartë. Mund ketë, policia do bëjë detyrën e vetë, familia mbi gjitha duhet bëjë detyrën e vetë, por nuk ka mësirë. Më lejo të dikim një denoncim se her pasere t'i di si janë këtë organet e drejtësis nuk na lajmërojnë ka gjithmonë denoncime, po? Është Adriana Galaja që duhet nësonë Veliajnë dhe Arli Naskën i shkreun e tatim taksave në bashkinë e Tiranës, të ndjekim shkurtimisht dhe rikthehemi. Dedikohen bashkisë për këtë zë. Pra, është janë të inkomperuara dhe nga ana tjetër, siç e thash, unë falenderoj të gjithë punonjësit e bashkisë, të cilët janë ngritur në lartësinë e detyrimeve që ka një qytetar i ndershëm për të denoncuar, pasi të gjithë denoncimet na kanë ardhur nga punonjës të drejtorisë vendore të taksave, nga ish punonjës dhe nga punonjës të Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit. Faleminderit. Jeni shumë mirë. Ndoqëm edhe denoncimin e radhës.
Themi këtë tema jonë, apo ke një koment për këto? Qa komendi, nuk punë. Ske, okej. Pa ty spaku, dhjetë kanë drejt të kryen denoncime në... Kjo është mënyra, kjo do të thotë që reforma në drejtësi është okej. Gjdo kush mund të shkoj në derën e spaku dhe të bëj kalzim. Pastaj, i din prokurorët se këndajnë këte, apo ande dhe kush shkon për hetim apo jo. Këthe e pak të një qështi që ne kemi diskutuar së bashku dhe që lidhet me eksponent të botës së krimet. Kemi qënë këtu bashku kërë i ke bërë një përshkrim vlejzërve e bami cilët nuk di u arrestuan, u dërzuan, u kapën në Dubai. Nuk di që e s'keme është, po mediat sot e kësaj ditës. Së që flasin vazhdojnë të meren me procedurat edhe me mundësin e një ekstradimi, pavarësisht se shpjeguar dhe ne s'kemi, po gjithës janë për procedurat, çfarë po ndodh? Qo, në gjdo moment, edhe pse të kape në Dubai, ne jemi të detyruar si shtet për të bërë procedurën tonë. Që të thotë, kërkojmë ekstradim? Po, edhe aty ku nuk e marim, do të ne duhet të qojmë procedurën. Sepse është detyrim ligjor. Për deri sa ti e ke shpallur në kërkim ndërkombëtar personi në fjalë, edhe po të arrestohet në një vend ku nuk e lejon gjykata, ti mund të... Që të mendosh që mund të ekstradohen, do të thotë që ne dim vendimin e gjykatës. Pa vendim gjykate nuk... Po dhe nëse ndodhë, i bje që... Po nuk mundet, është njësoj si të parashikosh se qa do japi vendim një gjykat, do të thotë që ti je duke ja futur totalisht, do më thënë, edhe mundet gjykata. Unë mendoj që gjykata se ka bërë në një herë në Dubai, pse duhet a bëjë për vlezrit bami. Kjo është logika që ja punë, pse se ka bërë në një herë në kishim një, po e ishte deportim, pra... deportimi që ndodhi. Unë mendoj që një pjesë e madhe e tyre do vim vetë, edhe në kuadër të metamorfoza një nga të parët, ata që ndodheshin në Dubai, pas 7 apo 8 muesh që ishin atje, u vedorzuan në rinas për shkak për të mbyllur procedurat me drejtsin. Nuk mund të përballosh dot jetesën në Dubai kaq thjesht. Do të duhet të futesh më thellë në trafik, e kur nuk gjenë lidhje, do të duhet të dorëzohesh për të vazhduar. Por nuk është ky rasti me vlezërit Bami. Tani unë nuk mund të jap një ide që gjykata do vendosi në favor të Shqipërisë. Procedura duhet kryen, edhe pse nuk ka. Nëse shteti shqiptar mund të ketë marrë një sinjal pozitiv, pra ajo që ne kemi marrë është një marrëdhënie më e ngushtë se më përpara me policinë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Dhe në momentin që ne kemi një marrëdhënie më ndryshe se lidhet me homologët, shiko do të cilë një rast, ma shpjegojnë gjithmonë oficerët e policisë të cilët meren me kërkimin e personave me rrezik shmëri të lartë në Bashkimin Europian. Në një moment, për shumë se kjo varet gjithmonë edhe me homologën të cilën ti ke ose me prokurorin e zonës, në një moment, të taj, në një orë të caktuar të mbrëmjes, vjen do një informacion që sidomos në Holland, që nuk kemi në një bashkëpunim të mirë, vjen një informacion që një person që në Shqipëri kërkohet shumë, sa po fut në një banes në një prej zonave të Holandës. Dhe ti thot, kontakton me prokurorin e rrethit dhe i thua që të lutem se kemi shumë ngushtë si na duhet pa tjetër arrestimi, ti dhe kemi një informacion për banesën ku fshjet. Sepse prokurori duhet të kërkoj një kontrol për nese, pa autorizimin e ti nuk do të duhet. Dhe e thot do të ashok të qështje nesër, sepse mund tjetë me familje në të orë, dhe nuk ka në interes kur gjithë shka lidhet vetëm dhe vetëm e Shqiprin. Pra kur personi në fjalë mund këtë kryer në një krim dhe kërkojt dhe nga Holanda, normali që procedurat bëhen shpeta. Po kur personi në fjalë ka vetëm logari me drejtsin shqiptare, atere ka ndryshim. Kështu janë dhe vlezrit Bami. Vlezrit Bami nuk kanë aktivitet pothuajse në asnjë vend të Bashkimit Evropian. Pra ata kërkojnë vetëm dhe vetëm nga Shqipëria. Kështu që edhe sikur të lëviznin në Bashkimin Evropian, nuk do të kishin shtetet, policit e shteteve të Bashkimit Evropian, nuk do kishin në një interes shumë të madh për të gjurmuar, sepse asnjë prej tyre, asnjë prej të dytë ata, nuk kanë kryer qoftë edhe një krim në Bashkimin Evropian dhe kjo do të nxiste që edhe ata të bënin një kontrol të shtuar edhe t'i prangrosin. Nisu nga kjo, mendoj që do tjetë shumë e vështirë ekstradimi i tyre. Gjithsesi, shteti duhet bëj procedurat e veta dhe t'i nisi dokumentacionin e plot për t'u paraqitur në gjykat, sepse ndonjëherë më parë, për para
2 vitesh ose 3 vitesh, duke menduar gjithmonë këtë idenë që këta nuk na ekstradojnë, nuk kryen të asë procedurat fare. Ndërko, në rastin, tani ne po flasim në mënyrë hipotetike, në rast se do të ketë një veprim ekstra dhe do të mbërrin vëllezërit Obama këtu. Se do të bisedoj për këtë duke qënë se ne pam që këte komunikimet ishin angazhuar gjithë kjo bota e krimit për... Burgu VIP e kam konsideruar unë, si kur t'i kapnin të gjithë ata Big Burg VIP. Po çfarë do të ndodhë pastaj? Si... Pa, asgjë, do t'i ushtrohet procedurave. Shikoj, ne kemi pavarësisht akuzave që mund të ndizet bota e krimit me hakmarrje, me pavarësisht akuzave që ne i bëjmë ndonjëherë sistemit burgjeve. Sistemi burgjeve është i ndërtuar në atë lloj forme ku nuk lejohen përplasjet. Pra, në një burg ka disa sektor. Sektori me sektorin është i ndarë me një policë me armë dhe është i ndarë gjithmonë me shumë elementë të tjerë sigurie. Pra ti nuk mund të kalosh nga sektori në sektor. Është totalisht ndryshe sektori. Nisur nga kjo, gjithmonë kundështarët me njëri tjetrin, lien në sektor të veçantë dhe nuk mund të kenë përplasje me njëri tjetrin. Për kundrazi, në një sektor, një personazh me intensitet të lartë kriminal, lejohet për shkak që të mos ketë përplasje, lejohet gjithmonë që të ketë persona të besuar të ti në sektor. E di çdo të not, i kemi parë besoj këto të gjithë opinioni publik ka parë ndonjëherë në një video me këto burgjet e të mërshme në, jo vetëm në Amerikën Latine, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku të gjithë personat më të egër, më të dhunshëm, të dënuar rënd, lien në një burg me një sektor. Edhe vrasjet janë të shumta. Pse lien? Lien që të përplasin me njëri tjetrin. Nëse ne do të kishim burg sektor në Shqipëri, në vrasjet në burgje do ishin të jashtëzakonshme. Nëse ne do ta kishim një burg, një sektor siç mund të jetë në burgjet e hapura kudo në botë. Kur nuk do kur do që të ketë përplasje midis eksponentëve të krimit të rrugës, të krimit të organizuar e të tjerë e tjerë, çfarë bën shtetet e mëdhaja? Edhe këto shtetet e mëdhaja, sidomos edhe Italia bën një gjë të tillë. I përplas në burgje me sektore të hapura, ku absolutisht kundërshtarët ndodhen aty me njëri tjetrin. Edhe ka vrasje shumë ta në përburgje, kudo, edhe në Bashkimin Evropian, numrisht i lartë. Në Shqipëri ndodhin rrallë, kemi vetëm një vitin e kaluar, dhe mund kemi gjithsej në mund kemi ndonjë vrasje në 3-4 vjet. Ne këtu kemi një tipologji tjetër sokol. Këtu vërtet ta janë jo, në jo, burgje, jo, por jo, shumë jo, çfarë jo, dinë. I ruajmë me këta. Aty, po i ruajmë kemi... në për sektore, është mënyra se si funksionon, se për ata po të duan do vriteshin në përburgje, po i ruajmë në sektor të ndryshëm. Tani po te këto çfarë bëjnë? Këta punojnë nga brenda burgjeve, nga bisi, shullazi. Jo në bis. Jo në bis. Jo. Kur u fut në bis mbaroi gjithçka. Po të mos ishte futur. Disa thonë që edhe nga bis. Jo. Ata që thonë nuk e kanë lexuar mirë dosjen. Dakor. Biles ka një shprehje aty që ai nuk na ndihmon dot e futën në bis. Ka që bie poshtë. Dhe unë e kam thënë disa herë që po të ishte jashtë bisit, nuk besoj se do flisnim sot për këtë Dubai. Kështu që futja e tij në bis ndaloi gjithçka. Mendoj unë. Por, nëse vinë vëllezërit Bami në Shqipëri, mund të ketë sak hakmarrjesh me njerëz të tyre? Po, sa shpjegova që do jenë... Jo tek përplasjat në burgje, po ndoshta tek organizatat që ata drejtojnë. S'kan, se njësoj janë ata si në burgje. Se ma ke përshkruar herën e fundit... Ata janë njësoj si këtu, si në Dubai, si në burgun në Shqipëri. Unë mendoj që ata nuk mund të organizojnë diçka më për shkak të shkëputjes së lidhjeve. Për shkak se tani aktiviteti nuk mund të jetë më i tillë. Nëse ti nuk operon dot në Shqipëri, nëse ti nuk gjen dot mjetet në Shqipëri, është shumë e vështirë që ti t'i gjesh me anë të një telefoni. Ti komunikon me dikën që i ke besnik. Dhe vëllezërit Bami nuk kanë shumë besnik në Shqipëri, dhe njerëz të cilët do të shërbenin për ta për një kohë të gjatë. Po të zhvendosen,
afër Shqipërisë në një mënyrë hipotetike, kjo do të ndodhte, do të kishte një mënyrë më ndryshe, mendoj unë, nuk do të ishim në këtë situatë. Mendoj që do të ishte më ndryshe. Një pyetje fundit, dim që për vettingu në polici, Sokol, çfarë po ndodh? Se çfarë s'doli nga kjo metamorfozë? Vettingu në polici ishte i ndërtuar në mënyrë të gabuar, edhe pse do duaj. S'kishte nevojë të kishte një vetting në polici. Te metamorfoza në pam që kishte inspektor policie, kishte shefa policie, kishte drejtor të inkriminuar në këtë çështje. Dumani mendon që ka të tjerë, nuk ka rritur dot t'i gjej, por as vettingu nuk i gjen dot. Sepse sot ne nuk jemi në një pikë që dikush që ka ca të ardhura t'i tundi përpara vettingut dhe t'i thotë ja ku e kam këtë çantën me para këtu, domethënë, edhe mund të më hiqni nga policia. Shumë e vështirë t'i gjesh paratë e tjetrit kur ai nuk i ka investuar dikun ose nuk i ka në një llogari bankare apo dikun tjetër. Tani ti kontrollosh mënyrën, domethënë, vettingu ishte i ndërtuar aq keq sa për të hequr dikun, për të hequr disa persona nga policia e bën atë në dhe ata që u larguan pikërisht ishin persona më shumë të ndershëm se sa të pandershëm nga ata që u larguan, ishin njerëz të cilët ishin vërtet, domethënë, me integritet në polici. Ishte i gabuar vettingu, nuk mund të nxirrte dot asgjë. Mënyra, ideja ishte një gjë e mirë, por pjesa tjetër pastaj punë vettingut për të pastruar atë policisë nga të inkriminuar, i gjithë ata kjo formë nuk është një vetting që është i specializuar. Se del metamorfoza, del vettingu dalin disa dhe nuk arritën dot ta kryenin vettingun deri në fund. Jo brenda një muaji do gjenin me pasin lloj instrumenti dhe pasin lloj të drejtë do gjenin vetting në polici për të kontrolluar 1 2 3 4. Apo ka një gjë. Në momentin e parë që jepet një informacion sado më i vogël që një polic është parë në shoqërinë e personave me kriminalitet, të cilët ushtrojnë aktivitete kriminale, kaq referohen në AMP, kaq mbaron e largon nga policia. Kjo është me gjithë logjika. Unë po të falenderoj që unë bashkove sot në këtë komunikim, dhe unë sa çështje në fakt, tilla kanë qenë edhe zhvillimet. Të uroj punë të mbar, emision e mbyllë. Emisioni i fundit ishte me lidhej, në fakt me vrasjen e fundit që ka ndodhur në Dhërmi, dhe del në përfundim, duke parë mënyrën se si dhe FBI-ja vepron, vrasës perfekt nuk ka. Nuk ekziston vrasës si perfekt. Lënë gjurmë. Jo, lënë gjithë gjurmë. Tani kemi një dhe ta lidh edhe me situatën. Po çfarë ndodhi? Duket e paqartë pse e vranë. Motivi është i paqartë, por mënyra, gabimet e tij ishin të shumta. Shiko, dhe lidhet dhe me dy zhdukje, të cilat kanë tërhequr vëmendjen e opinionit publik shumë në kohët e fundit. Zhdukja e dy personave në Sarandë, zhdukja e Ervis Martinajt, sepse një gjë të tillë bëri dhe personi në fjalë. Pse u kap? Sepse policia gjeti me njëherë vëndjarjen dhe shkoj dhe ndoqi gjurëmët. Në rastin e zhdukje së ty personave në Sarandë, dhe në rastin e zhdukje së Ervis Martinajt, policia ende nuk ka një vëndjarje. Dhe pa patur një vëndjarje, ti nuk mund të kesh një provë sa do të vogël. Se nuk ka lidhje se ka një ide që pa trup nuk shkon në burg, shkon, me prova rrethanore. Dikur në 90-ën, në procedurat e gjitha ligjore, në mbar botën, edhe në Shtetet Bashkuarat Amerikës, edhe në Britaninë e Madhe, janë dhënë vendime pa qënë trupi dhe në Shqipëri. Këtë mathe për të reguar që po duan këta... Jo, u veprua me njëherë. U veprua me njëherë. Veprua shkoj policia. Qëfar ndodhi në rastin e zhdukje së Ervis Martinajt? Pas një se besonte. Duhet se beson dhe polici për të kryer... Dhe nuk vajti, shiko, kontroli banesave që kërkoj prokuroria, u zgjat 2 muaj, ikën provat rrethanore. Qa ndodhi në Sarandë, erdhën familjarët, bën protest, mendoj që ishin marrë në një makinë, makina nuk u blokua fare. E ku do t'i gjesh ti provat rrethanore nëse nuk ka vëndjarje? Shkë ishte akuzë e faqë. Po në të dyja rastet, edhe në rastet tjera, ore policia ka vonuar dhe e lidh me situatën e 6 gushtit, ku kishte njëri në, edhe sot edhe kap i dera që jo mund tjetë, a veproj policia, shkoj gjagjaj dhe bërë një denoncim. A e mori seriosisht policia?
Asnjëherë. Pra, jo lëvizi, jo u vonua dhe nuk gjendot. Po nuk e pe prej kësaj, jo se nuk do. Kur ke merë tjetër do të dim shkaku, nuk e di duket sikur mbahet i fshehtës. Bindin ato gjëra që dim deri tani pse u vra i riu atje, po gjithsesi. Kjo motivi është i vështirë sepse pa ardhur personin fjalë dhe pa e përpunuar atë si person, nuk do mundemi të gjejmë diçka. Faleminderit Sokol.